Trupat e 10 viktimave të aksidentit tragjik në Slavonski Brod të Kroacisë mbërriten në Kosovë. Në kufi ata u pritën me 10 karafila të bardhë në nderim të 10 jetëve të humbura. Ishte kjo nisme e vullnetarëve të kërkim shpëtimit për të nderuar viktimat e aksidentit tragjik. Trupat e të ndjerve kaluan pikën kufitare Morin Vërnic në orën 13:30 dhe kanë arritur në morgun e spitalit të Prizrenit. Ministri i Shtetit dhe Diasporës, Pandeli Majko, i shoqëruar nga prefekti i Huksit, ishte i pranishëm. Transporti i tyre u bë me 3 makina, shoqëruar nga policia dhe ceremonia mortore do të bëhet në orët e pasdites. Në mesin e viktimave është edhe 18 vjeçarja, Anjeza Bellacia nga Krushe e Madhe. Autobusi me targa të Kosovës po transportonte 67 pasagjer, cili po udhëtonte nga Frankfurti për në Prishtinë dhe doli nga rruga në qytetin Slavonski Brod. Shoferi është ndaluar nga autoritetet kroate në vendin e ngjarjes, ndërsa të martën ju caktua masa e paraburgimit prej 30 ditësh. Ndërkohë që ditën e djeshme në Kosovë arritën 21 të mbijetuar të aksidentit. Ata u pritën në aeroportin e Prishtinës nga liderit e Kosovës, ndërsa më pas u shoqëruan nga familjarët e tyre. Në spitalin e Slavonski Brod vazhdojnë trajtimin edhe 15 pasagjerë të lënduar, njëri prej tyre në gjendje të rëndë. Nga pasagjerët e liruar nga spitali, 4 prej tyre kanë zgjedhur të shkojnë në Gjermani.